ndaj perceptimi i qytetarëve është një diçka ngulitur në këtë pikë, duke u ngatruar me pjesën e formës. Thuhet i majt dhe mendohet e majta. Këtë do mundohet kuptojmë sot. Mendohet e djathta. Së pari, a është një perceptim i drejtë ky që kanë qytetarët, pastaj të kuptojmë pse është ndërtuar kështu. Rama nuk ka lidhje me të majtën. Ngjan gjithmonë më tepër si zëdhënës i një grupi të fuqishëm, gjithmonë në rrudhje, po gjithmonë më i fuqishëm dhe më i pasur. Interesat e të cilëve konvergojnë të gjitha tek Rama, ndërkohë që Berisha, që do të duhet të ishte e kundërta, është shtiza e flamurit populist, i mbështetur tek shtresat më vulnerabël të shoqërisë shqiptare, tek pjesa më e varfër e saj e më radh. Ndërkohë që partia e Zotit Meta është një parti pragmatiste, shërben si e shtresa e holle martadellës dhe majonezës në një sanduiç, një herë ngjeshet nga e djata, një herë nga e majta, kështu që nuk bëhet fjalë për ngjyrë tipike e socialiste, pavarësisht se në mënyrë paradoksale më socialiste nga gjitha është i Ilir Meta, ndërkohë që mos mi thuaj të gjitha që në fillim. Mos e bëj të gjitha analizën shtruese. Po sigurisht i marrim pak me radhë. Po që Basha është si ujë me sheqer. Hajde gjej tani kush është i pari, uji apo sheqeri kur janë brenda në një gotë. Asi me